Jemi rikthyer në studiot e nderuar shikues dhe do flasim për një temë mjaft aktuale, por të rëndësishme për secilin nga ne. Kur jemi tek trendet e grimit për verën, do diskutojmë gjithsesi edhe me thjeshtësinë e dukeshës me gan. Është krenuare limoni grimire, e cila do të na sjellë më shumë detaje me trendin e grimit për këtë sezon. Përshëndetje, mirëseerdhe Kika. Mirëseerdhe. Jemi mirësuardhur edhe sot, do doja të di se cila është rëndësia e grimit në përgjësi? Përgjësi rëndësia e grimit tek femrat është pothuajse kogja e madhe, edhe pse jo tjetë edhe në shumicën e rastëv, dhe më thonë, është e paka shumë pak e fokusume, mirë po ta shkohën e fundit nuk është edhe shumë që ka një përkushtim shumë të madhë. Te ishta të ndërlidhim aty edhe ku e nisa, me siguri e keni përcjellur edhe ju festën e madhe apo martesën e dukeshës me Megan. Cili është mendimi juaj për këtë? Ka pasur shumë mendime nëse u dashur të duket aq thjesht, nëse jo? Çka mendoni? Me të vërtetë ajo ne kam përcjell edhe mund të them se ajo ka pasur grim, edhe mirë po ka pas një grim natural, ajo dhe më thoni ka pas bazat e senkat e këtu krejt, që normal atje në, dhe më thoni, që ati loj grimi, pëqyshë që loj smoky eyes, që në fakt ndoshta ndryshën prej njive, dhe më thoni, sasia dhe në grimit po. Edhe pse me sa këmë ledzune mbretresha, dhe më thoni, këtë herë pak a shumë disa regula e nuk ju ka përmbajt mbretris, po. Nëse nuk ga bëj, është fluk, si zakonisht fluk të i kam pasur shumë printeshat. Ndërsa kjo këtë her i ka pasur të lidhura. Mirë pasaj për këtë asaj grime, të ka qenë mirë, më ka pëllqy lezet që mirë. është dukur bukur. është mirë, është duka, e naturalja. Ato janë regula, po, jo. Por të më thonë se si dukash. Të atyre se... Dhe më thonë, kam përcaktime në tyre se qysh duhet më dukë, mësë me te kalu dhe shumë jashta norma me dalë, me me thonë që i kanë. Atere, edhim që loj e grimit nga vitin në vetë, po ndryshonë edhe kërkesa dhe shia. Cilat janë trendet e kësaj sezone? Trendet e kësaj sezone janë, më thonë, kresisht qkoj me nuanca ma qelta, jo dhe shumë theksume se zakonisht të më thonë, po krejt kjo më varët prej kërkesës të individit, të më thonë, se qka i pëlqen, jo gjithëherë të krejt një nuancë, ose një lojgrimi ka më konë e mirë, abden e pëlqyshme. Kryesisht janë nuancat e qelta, por nuk mi me thonë që, më thonë, është një grim i te prumë shumë i pëlqyshme, abden. Dhe mas e këtërijat është të shku paka shumë në atë thjeshtësinë, mirë po gjithmonë duke i vënë në padë, më thonë, sytë, edhe në pjesë të kontura, busto, asë njëherë mësë mi mungu, po jo që shka qemë, po. Mësë mu duke, që kemi grimë, po mësë duke. Mësë mu duke që jemë ndreshte grimirja. E kemi disa fotografi regjia, pra mira, nëse bënd të nash faqësh, dhe të diskutojmë bashkë me krenoren. Tendencat e këti sezone, zbesoj që janë kjo, kjo me siguri ka një ngjarje, kemi fotografit, mund t'i shoshet. Po, kjo është një modelje, po, me thonë, edhe një maturante, po është një grim pak me i theksun, me i ratin. është edhe me nuanca ndryshme që kam lujt, ndërsa e tjetra që ke e para, jo, ka një ras ma të veçanë, më thonë, ishte fejis, nuk ka bëj, po. Kjo i ka, dhe më thonë, më i me thonë që syti ka kogja shumë theksumë, ndërsa, se për këtë kësoj, kjo është me nuanca ma në gjyrë kafe, pjepëm, kjo është një maturante. Maturante, po është shumë... Po. Shumë e randë. Po, ma e randë, po. E kemi edhe një tjetë, nëse është e njëta. Po, është e njëta. E fotografisë e dytë. Po, fotografia e dytë. Edhe kjo stili flukëve se duket është shumë trendi. Po, po. Po e shumë kuda, edhe në për, edhe në Prishtinë, po se përmenoj. Këto janë diqka ma, dhe më thonë, dosë, ma nuse, jo nërmal grime ma theksume dhe ma trona që... Apo vazhdojnë që kërkesat për nusët të jenë të tila, ma trona, minuanca ma trona. Zakonisht, dhe më thonë,
për ditën e dasmës shkojmë pak ma thjesht, mirë po, kur kanë raste në atë qika, kanë atë qeq, ose kanë edhe nukse ditën e grave që zakonisht kanë qef edhe maron me qenë. Ne kemi edhe punë. Nërsa edhe kjo është po gjithmonë janë theksume se zona virës që gjithmonë lypen ma shumë se ndoshta mësohen pi tjetërës duke parë edhe kërkesat janë asisojnë. Kime dhe të është një nukse, po. Nuk i ka nuanca shumë theksume, po. Jo, i ka nuanca ma dhejot, ma po, ma kaft, ma Ma ka e zisa, ka fudi Se duke dhe nusas kërkisa ta shumë Po i kanë më këto laj Po, zakonisht Shio që dhe buzët e kuqe Si që jo, ka qenë si ka një laj mahere. Të Zakonisht për darë Së mund me thanë që Kresisht më bizotra në gjyra e kaft Ose me në gjyrë pjepë në kombinim Pak me në gjyrë are Pak a shumë Qëto janë nuanca pak ma kërkume Për nusës Ndërsa, du me thonë, nej aftira kërin po. Vare se qka... A duhet gjithë se grimit kombinot me vishjen, apo me vendin, apo po. Qka duhet okay. japim rëndësi? Mune me ndoj që grimi duhet me kombinu pa tjetër me vendin, se ku kime shku, se ahengu ku kime shku. Se, du më thonë, se ti kërkën një grim shumë të rane, shkën me një nej shumë thjesht, diqka koktel, ose diqka shumë e thjesht, atër nuk është edhe shumë e kapshme për sy, nuk është edhe që ke buna e mrekullite, që mu do pa tjetër dhe që është mirë. Edhe tjetra është që kombinimet duhet me qenë, po kreo si shkojnë në kondër të nëse nëj vetëm nëj theksem, i nëj njyrës, ose nëj vi, ose diçka paka shumë, mirë po shumë të në rase, shkojnë pak ma si kontrast, jo mu bo njëtë fustani, njëtë grimi, njëtë pucat, një bjushterit e këto. Maturantët këtë sezona kanë shkuar nga thjeshtësia, apo se i pa më një disa që i thamë që po, të rëndë? Po, këtë disa kanë qenë pak ma të rëna, mirë po, mëj me thanë, duke marë parasysh me vitev tjera, mëj me thanë lirësh që më këtë vit kanë qenë shumë atë thjeshta. Ka pas prej atyre që janë ma të rëna, dhenë, që kanë kërku, Mirë po kryesisht kanë qenë thjeshta maturantët. Apo shkojmë nga ajo pjesa ku po kërkojmë të dukemi thjesht, flokët ndoshta më natyrale tona, të grimi sa më natyral të jetë, apo cili është mendimi juaj për këtë? A është një lloj trendi apo kush e prumni në fakt? Fakt unë mendoj që njerën ose flokët, më thonë, ose grimi pa tjetër që kam e qelë ma e ronë. Dhe më dojmë të folë, dhe më dojmë për vajzat tona. Ose fluktës e grimin kanë dëshirë me pas ma të ronë. Ndërsa se për këtë asaj që nga rrithi nuk e di, nuk... E, tendenca botërure. Tendenca vetë ju botërure, se besoj se dyqysh mikësyra të artistët e jashtët e... Më thonë edhe njerës të janë shumë athirë se sa na, dhe Muj me thonë që zakonisht Balkani, më thonë është... E për cilë një pak tjetra. Pak puni farë trindi që është pak, pak ma i rëndë. Mirë po duke përshirë edhe, edhe Turqia, është së është një që mujna me... Në marë si model, hek, po, po. Se janë që përdorin ko gja shumë grime, e frizura. Dhe më thonë si në gjashme si kur ne. I kemi si edhe ne, po. Atere buzët e kuqe me vitë, zezë, Në cilat raste, po përdore, ato nuk thuhet që dalin nga moda? E, po. Në fakt, tash kur për, në thonë, vendosem buzët e kuqe me theksimin e zi, ma shumë. Atëherë në pjesën e syret, duhet shkojnë ose shumë pak, dhe me thonë, një esink shumë e qelt, në gjyrmishe. Vetëm qërpekt. Po, dhe qërpekt, ose vetëm një vi edhe mjaftën me kaqë. Dhe me thonë, kjo vendoset në raste mundesh me vendos edhe kur del më ramje tasht po organizojnë neja ndryshme dhe po, po i kushtin shumë rëndësi dukjes femnat edhe nëse në rast vetëm një natë diçka me dalë edhe në diçka thjesht
na i premtë ose na i shtune, do më thonë, pa tjetër du të më dukë po, du të më dukë mirë dhe pse ju edhe, do më thonë, që ato ditë me vendosë kusë dhe kuqë. Atëherë, cilat janë gabimet që ne i bëjmë, kryesisht dhe nuk do duhet i bënim në grim, në flokë, po, normalë, gjithmonë duke unisër se në disa, dhe më thonë, disa, në pipërshi krejt, e egzagjerujnë atë shumë sa që të anaj edhe, më thonë, delë gjithë shka jashta... Kontrolit. Po, gjithë shka jashta kontrolit edhe është një ndërgabime në ashtë me më thonë, ma kryesore që i bëjnë femnat. Më thonë, i bëjnë qaqë ekstrem flokë që mund kanë du dhe vetë, do shtë ndaj herë dhe në kumë të i kalu ato, me dëshirë ose pa dëshirë. Mirë po jo gjithë herë pëdenë. Gjithë mund shkojnë, do më thonë, me flokë të i për ekstravagante, grimin shumë. Edhe që të nga bime tjetra po. Do më thonë, për diqëmëri është diqka që ndoshta e përdurëm shumë me i kopi shirkën. Po nuk janë ashkallu edhe vitën që është edhe një gabim edhe prionës tem, po më thonë, na nuk mundem e se imi mësu edhe është diqë me thonë për diqëmëri e junja që e kjo një ndërgabimet me thonë ma kresur është po, që e bëjmë përdërimi, po mirë, atërimi në fund të bisedës, por a jam duke u përdorur highlight apo shkëlqimi si duke të këtë pjesën e dekoltejës dhe kështu highlight-i sidomos si vjetë ka qenë diqka tepër, me thonë të formë është duke u përdorur pjesët to në dekolde, të krahërore zakonisht, edhe në pjesën e faqës, këto në pjesën e hunër, si mikras pak, por jo ashtë është shumë e të prumë. Edhe gjatë ditës ne po i shohem, se më zvajtë të reja. Po, përdurët. Nuk mund me ndalu ose me anashkalu që nuk përdurët. Atëherë, qëfar do të na përcjellë në këtë sezon? Dhe që do të shohem dhe do të shikojmë mës të befasuemi. Në këtë sezon do të ketë besoj, do të ketë ndryshime edhe për frizura dhe për grime tek studio ime. Do më thonë, besoj që ka me pas ndryshime shumë të mira, do më thonë, anën e flokëve frizurës, për arsye se është edhe stafi shumë i mirë që është duke punuar shumë në kohën e fundit për me qenë në sezonën të forma pëden. Jënë duke organizu edhe fotografi, fotosesione, jënë të pregadit vajzat. Edhe mu i me thanë që këtë vit do të ketë diçka frizura ma teksume detajesh, mirë po nuk do t'jenë shumë trana, nuk do t'jenë shumë më thonë shumë të këqitura me një fjallë. Aja stili që ju e bëni apo edhe në pas kërkisëve? Jo, do më thonë na zakonisht mundohem e ti propozojmë se qka i shkanë mas shumë dhe për ftyre, qka i kombinohet me fustan, se qka del ma simpatike, ma e mirë, se jo gjithherë një frizur shumë e rënë, më thonë do këtë edhe mirë. Ndo është ta frizura po, po nuk varët se sa që kanë ty për ftyre, sa për shtatët. Edhe besoj që, do më thonë, këtë sezon, do t'jelim shumë po edhe do t'jemi gati me thonë me punu një sezon këtë gjatë vrodhshme, me thonë. Po. Edhe për grim qaj përket, për anës grimit, nuk e besoj që do t'ketë diçka problem ose ndë një kërkesë shumë e veçantë, mirë po besej që këtë vit do t'jetë më shumë e theksume në gjyra kafe zakonisht. Është në rënd të parë edhe pjesë të nuancave në gjyra të hapëra. Po, të syve, në? Të syve, po. Edhe buzët anë më varët shkanë zakonisht kone fundit të duke përdojë shumë e kafja nud, kombinimet. Ku fizimet e në kuzva do t'i kimi? Po, pa qitë. Për arsye se moment kur ku fizohet buza, tërë do këtë buza pak me vëllo ma shumë. Edhe tekni tash është bë të fund, dhe që mi pas bust e trasha dhe mu duk trasha pa tjetër, nëse nuk i ki du gjës ju shkri mirja me dirë, dhe shka me bu të famëshme. Pa tjetër me t'i bo. Pa në dirë shumë keka që ishë pjesion. Ne do të vim një ditë në studia, do t'ju përcilin pa tjetër i në pjesion, kur të kini ku
Po gjithsesi, faleminderit dhe punë të mbarë. Faleminderit.